tuaja, keni një orë më përpara. Si kemi një orë, ne kemi komshi, ne kemi mbajtur me bukë, ne kemi ushqyer. Si nuk e kemi një orë ne atë? Si nuk e kemi një orë? Shenjë të tillë që jo jo fat. Jo jo thjesht, jo rrin thjesht, si njëri thjesht, si çish rrin tani thjesht, rrin edhe ai. Ja, ditë që ndodhi kjo ngjarje, ju po kërkoni djalin tuaj dhe ai ishte bashkë me ju? Po kërkoni bashkë me ju? Kërkoni ja u me ngjithnuse? Vuajtëm në polici. Kur erdhi policia te shtëpia, erdhi te policia ai. Të dere bashkë me ju. Po, erdhi atje dhe më thoshte mua, "E ç'a bëre?" E gjetë çunin? On hiç më ku të pa të mendja. Jo re Kloti, tash largohan dhe i thashë ona se jam rregull, largohan dhe se kam gjetur. Po fillon me çfarë ata? Po do të thiem me çfarë këta ande. E hiç më anë, pastaj. Brisë te brisë ande, hapëm kamrat e burazerit. Ja i ka çuar çunin orë 11. Se vjen fugoni bash ande. Por të marr bukën, ka vetë çuni, ka marr bukën, ja ka çuar bukën. Ti ka marr edhe bukën. Po po, jo bukën për mua. Jo, për atë. Për atë, e, bukën për atë. I ka çuar edhe bukën, edhe nuk u kthy me çuni. Ai e ka vrarë me kase me lapata, zoti lart, se unë se kam parë, nuk ka parë çfarë goditë ka marrë. Ishte qet në momentin që ju. Ishte po po, ishte shumë i qet kështu. Sikur s'kishte bërë asnjë gjë, s'kishte ndodhur asnjë gjë. Edhe i qet. Po aty pastaj hapu kamrë, neve pam pastaj me anë kamrë biçikletën e tia, vajtëm te shtëpia e tia me gjithë policinë. E pam me gjithë policinë nga telefoni, biçikletën me fjalët e anë. Atëherë e kapi policia atë, kur ndon nga paqja, se mu policia s'më futi brenda pastaj. Ku vati pa çuni në anë, s'më mbante me vendi mua. S'më mbante me vendi mua. Ai si reagoi ato momente që ju ishit në brëndësi dhe pa që diçka kishte ndodhur me djalin tuaj? S'kam bërë gjë. S'kam bërë rrinë thjesht, s'kam bërë gjë thoshë. Nuk kam bërë gjë rrinë thjesht, s'kam bërë gjë. Kur zbuloi policia sa po kundërdhonte policia anti se mama gjeti çunin. Nuk di çat flas, nuk e di kur më kar çuni mua fjat se kam çuar atje. Çat çarje nga koka, çat. Te nuk flas dot. Ishte i dënuar fizikisht. Nuk flas dot shikoni çuni po thënë do kam skandal. Ja mot. Pata një bisedë të ngushtë me nënën tuaj pak më parë në familje dhe më pohoi se në momentin që ju keni mbritur në territorin ku djali juaj është gjetur, kanë qenë të hapura dhe dy gropa të tjera. Është e vërtet kjo? Të kush? Përveç kësaj grope që gjetët që po nusja vajtja ti, zvajta una, nusja, po, është e vërtet, nusja vajtja ti, se mu s'më linda policia. Una, diçka tjetër. Po, po, normale. Se normal se të ta këtë ta beje, dhe sa shu, bëri fëmin tim, njësë do bëndë fëmi tjetër, ej. Njësë do bëndë fëmi tjetër, ej. Normal se të bëndë këtë punë, ej. Normale. Po nusja vati e pa. Mateu ai ndjer. Ishte lidhje të ngushtë me zotrin, shkonte shpesh e takonte, e përgdhelte? Jo, më jo më shumë informacion. Jo më fare. E vizi. Po.